Faleminderit, knatësi e madhe që sonte kemi me qenë bashkë me shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin. Knatësi për mu, faleminderit shumë. Lab, me thonë faleminderit për ftesën, se di ke artë. Jo, unë jam të te. Ke e në shpitonë, Lab, me gjithat edhe njëherë të falenderoj edhe shfrytëzoj rastin me anë të kamerës uj, shikuesve të uj, emisionit uj të juroj gjithë shqiptarëve musliman muajin e shajtë Ramazanit, duke lutë Zotin agjerim të letë edhe të pranun. Halil, kur jemi bashkë këtu edhe po kisha dashë mund dalë tek kjo periull, kjo periull e muajit madhë të Ramazanit, kisha dashë mund dalë pikrisht tek iftarët e cilat shtrohen prej shoqatës jetimave të Ballkanit, për shumë shumë familje në fakt të cilat kanë nevoj, por edhe iftarët të shumëta që shtrohen pikrisht në shtëpinët moshuarve. Zakonisht është një rend i gjatë që bohët, i njerëzve, bamirës, njerëzve që të vullnetit mirë, që dojnë me qenë edhe me shtru iftare. Ashtë plëcu numri, Mati, po më doke. Po, Labe, numri është plëcu qysh para hyrjes në muajin Ramazanit. Gjithmonë, tani më donatorët bamirës shqiptarë të dinë që janë funksionale kuzhinat tona, humanitare në Prizren, Prishtinë, Njanjevë, edhe këtu në shtëpinë të moshuarve. Edhe para Ramazanit, si që dini, ne jepim ka ishujt drejka për afrësishtje 1000 persona që ushinë për këto vende. Tani në muajin e shajtë Ramazanit të na ndryshon çdo sen, dyfishohet aktiviteti, atmosfera vetë muajin e Ramazanit e ka në shyhretin e vetë atmosferë. Kaj tjetër kemë shumë vizitorë, mësafirë, aktivitetet tona dyfishohen me pako shimore, me dhanjët iftarit, me dhurim qelsave, gëzim. Për gjithë në vëtarë. Është e bukur se unë, në fakt, vitin e kalumë kom qenë njëjtë. Me tonë, po kemi qenë një transmitim live, pikrish për Ramazan, prej shtëpisë mërshuarve. Kemi qenë bashkarish, bashkë me shikurësit. Ishëm edhe mbrëm bashkë. Po, edhe mbrëm kom qenë pjesë e jotja, jam pjesë e pandash me jotja. Po, e bukur është kur, në fakt, po e marë shambullin konkret, kur kemi qenë atë ko, edhe di që farë për jetimi është shtrurja e iftuarit, si të mështë në shtëpinë e të janë bashkarisht, e hojnë në iftarin bashkë, po nuk është që ju mungojnë edhe njerës, përshkak se vinë njerës shumë të janë të cilët vinë. Ka ndryshu diqka atmosfera si vjetë? Jo, gjithmonë Ramazan në kuzhinë hynja dhe une, aktivizohëm pak me atë sadi, është shëhrat, ka prej banorve jo kajtë agjerojnë, por iftarin e bojmë gjithë për bashkë, duke pas parasyrë se ka edhe të besimi tjetër këtu, me gjithat iftari është gjithë së bashku, edhe stafi unë, edhe unë me familje, edhe musafirë plëtë, është shyhret këtu në muajin e Ramazanit. Kisha dashtë mundal të pikrish dhe me tonë të 13 vjetori i shoqatës. Gjë atyre 13 viteve, unë a kemë bashkë këtu, Halil, ki mujtë mi mbledhë dhe me tonë gjithat a njerës bëmirës, po ki mujtë mi mbledhë dhe edhe partit politike me qenë bashkarisht një vend, në unë e kom tonë edhe bashkë, kur kemi qenë këto është je njeri vetëm, dështë edhe shëqata e vetëme, që ka mujtë mi mbledhë pozitë o pozitë në një vend. Mendoj se neve gjatë këty në 13 viteve jemi mundu shumë pak me folë edhe me lanë veprën punën për me folë. Dhe ajo ka bo që në sofrën bëmirësis të cilën e organizojmë na, mos të ketë dalime partijake, fetare, e kështu me rallë. Une ju jam mirë njëzë gjithë shqiptarëve, gjithë partive politike, Halili është i shqiptarëve, shqiptarët jenë të Halilit, edhe këtu do të zhveshim ato në gjyrat politike e gjdo gjatë tjetër, kër është në pytje në gëzimin e jetimit edhe në vajtarit. Gjatë sërë 13 viteve sa egzistojnë edhe shoqata, ka kishë dashë me këtu vetën edhe njene prej fillimit, edhe ndoshta mi pa ato mangësit të cilat nuk i kini pasë në fillim edhe me tonë, që ta që nga mësuj kishë bo dhe njëherë ma mirë. Unën po mendoj se na nuk kemi ko mu këthy mrapa. Neve po mësomi për projekte shumë më të mlaja. 13 vite, lab, nështë idet, dëshirat kanë qenë, por mundësit jo. Tani neve kemi mundësi, edhe kemi ide, edhe kemi vullnet e motiv, gjithë kjo prokrahje shqiptarve, me projektu projekte të mlaja,
gjithmonë në dobi të kombit ton, të shqiptarëve, të nevojtarëve, të çdo kategorie. Qysh bën mundi kur çdo projekt që bëhet, çdo projekt kur shpaloset edhe ekip me një herë në moment, minuta dhe sekunda e ki përkrahjen e njerëzve? Po mendoj unë prapë po them të ajo që na jemi mundu me vepër me tregu vetën. Unë deri në pikën e fundit ju jam mirë njohës shqiptarëve tek e fundit, se cili për neve ka obligim të ndihmoj nevojtarin, jetimin, skamnorin, të moshuarin. Puna që jem të e bo neve është një punë që e gëzën edhe vetë Zotin. E kur të gëzën vetë Zotin, e gëzën edhe poplin. Na kemi marë mision, edhe me këtë punë dum që t'i dalim Zotit për para. Andaj çdo gjë që po e marrim, po e shpalosim, po e nisim, Zoti na i ka hap dyert edhe shqiptarët po na japin përkrahjen maksimale. Neve jemi finalizim disa projekteve të mëdha dhe nisje të një projekti që nështë në krejtë botën veç me një qytet largët është. E unë e lusë Zotin që më në dhonë shëndet, më në dhonë jetë. Me shpaluz dhe shka për projekta, guzojmë a ju? Po, po, unë kam folë edhe parmram në emisionin e premtja me Halilin në këtë studio, edhe kemi hapur aksionin për donacione edhe ka njësë me arë donacionet me në erë. Unë të që me një arësit hapët projekti? Ashtë një projekt për fshatë në veti, dhe të jetë për fëmija autike, sindrom down, aftësit kufizume. Na kemi bo me dje, tash gjatë këti mujë dhe të shpallosit edhe një mini video rreth ati projekti se si duket në 3D, edhe ngellet me thonë veç. Une nuk e kam frikë që shqiptarët nuk kanë më na u përgjigjë. Une kam gjithmonë lutin që... As nuk dushoj. Une kam gjithmonë lutin me lutë Zotin, inshallah na jena mirë edhe me arritë, me realizu këtë projekt, si që kemi realizu projekte tjera. Në disë kemi me qenë lab, ndoshta mas 100 vite, kjo studio dhe kjo shtëpije të moshuarve ku janë, akoma do të funksionojnë, do të kenë dobi njerës me halët ndryshme. Kështu që jemi të rritur me bo projekte dhe me lanë shenja sa jemi gjallë në këtë bërë. Para se me folë për studion, për emisionet, për gjithë shkafin që shkonë gjithë të premte, në fakt në kanar 10, në kisha dashtë mundohet të kjo, të punat, të cila projekte, të cila e bërë. A ka diqka Halili peng që i kam bedë, dhe më thonë që e ka diqka peng, pëse nuk ka mujtë me realizu në dështëta, diri me sëtë? Jo, gjithmonë, unë kam thonë këtu ku jem të shtëpia të moshuarve njëherë, dëshira ka qenë që me ndërtu një shtëpi të moshuarve, me realizu, me kryat projekte. Edhe gjithmonë kam thonë, Zotë më jepë ymër të kry qëtë projekte, edhe pastaj edhe nëse mërë s'ka probleme gjithatë, i kam rapi shmonës, se po lindin projekti më të maja, si që është kytë tani, kytë me të vërtet, edhe pëse ndoshta unë e vetë jam i prekt me një fëmija autikja dhe dalja jo në teren të shumë familje, po shohim se nuk është numri vogull i fëmijve me autizm, apo me sindrom Down, apo me aftësit kufizume, edhe me ndoj duke pas parasysh se numri është i madhë, është i domosdoshëm ky projekt. Po në vishim me të përgëzu e halal të koftë, e inshallah është gatishmëri gjdo shqiptar që në ashe edhe në përmjet e misioni një kapëm lapi që mu drejtu drejtë shoshatës i timaj të Balkanit, po edhe sa jemi bashkë këtu, pse ju kisha dashtë edhe unë mi qitë tani këto momente në ekran gjitha numrat e kontët e shoqatës, pse ju mështë kontribuojnë dhe ata që janë tani këto momente dhe të e marë parasysh sepse diçka e bukur edhe vjen edhe për ta. Qësh është kjo mrekulli dhe më tërë mrekullia e shtepisë plergjve? Sa e sa familje vinë mrenda ditës për mi ju taku, për mi juve personalisht, për mi taku këta pleqë që janë mrenda për mrenda aktuajt, për mbi gjitha, sa e bukur është ajer lirë se ka cilësh e pështilësh në për mrenda aksojna të urojnë me mishë me shpirë këta pleqë që janë mrenda këtu. Po kjo është forca dhe motivi jonë, dhe nuk kjo është aje që në bënë që nësë të ndjejmë lodhjen. Për ndryshe lab, dorën zemër është përgjësia zakonisht e madhe.
ti e përjeton edhe gëzimin, edhe lutin, edhe vdekjen, mërzien. Edhe ndoshta me qenë realist të ftofët këtë jeta. Se shef edhe këta banorë një ditë kanë qenë të fuqishëm, kanë pasë situatë ndurë. Kjo është jeta, një film që ndoshta një etapë ti mendon se je dikushi edhe përfundon krekushi. Gjithmonë, prej lindjes e deri në vdekje, kemi pas nevojë dikun me pas afër. Në këtë rast, na jemi akoma të fortë, pa kemi familjen që na mbështet, ndërsa prej do të vjen një periudhë, do të bëhemi në moshën e tyre, fëmijët e tanë do të kenë jetën e tyre dhe ti do të ndjen atë mungesën e afërsisë dikujt. Te Zoti kjo shtëpi ka rëndësi jashtëzakonisht madhe. Na janë 70 banorë, 70 storje të ndryshme edhe të dalin skenaret dhe ditën kërë ke shku dhe i ke vizitu dhe i ke pa gjendjen e tyre. Mësë me pas mundësi, me pas nevoj për me pi ujë, mësë me pas mundësi më uqu edhe me marrë një gotë ujë. E ti në këtë vend këtu tash e kanë shërbimin 24 orë. E përjeton tash të mirën edhe të keqen, shpia po i bën 2 vjetë e gjysë me banor, ndoj herë ullesh me hangër bukjar nga një aksion i lëdhshëm ke njësë, ndoshtë në 10 vjetë shpi i këthejhesh, ullesh me hangër buk në gjejtë s'ka fshata në fit, e shen i banor i mërzitur, thëtë mu, që 2 vjetë e gjysë së më ka ardhë me më vizitu kërkush, këtë leonin e po e vinë gjithë dhe ditë. E tani ti duhet me gjithë prapë forcen edhe mu marrë me ta me jahek mërzine, me shtinë në rrethe, me luë, me folë, me keshe. Halit, a ti sa është të vështirë, sa është motivuse, por për pas ju është këtu, unë du një falenderim shumë të madhë për stafin që i këtë mrekullueshëm, se i ki djemë të dhe vajzat të cilat punojnë mranda për mranda qendrës, të cilat janë gjithdo minutë dhe gjithdo sekund gjendë një gati shmërinje për se cilin prej pleqve këto. E vështirë është kur të ndohen nga jeta, se përshka ka pas banor që janë ndohen nga jeta, dhe më tonë e vështirë, sepse po vinë, po familiarizohen krejtë komplet, unë përdi për pas juve, po edhe banor të tjerë të ndjenë dhimbje dhe më tonë qatina që shkronë. Po tani në aktivim një familje vetë, madhen, edhe normalisht mungesa e një banori që ndronë jetë, është si një antarit familjes, ti pëjetën me ta, tani shtëpi e jonë është që kjo. Edhe të mirën edhe të keqen, hujin, halin, dertin, mërzin, gëzimin. Ti përjeton gjitha me ta. Normalisht edhe vdekjen e tyre përjeton në rënë. Shumë për tyre që kanë rru jetë, unë minutat e fundet ju kam konë të koka. Për tyre që më kanë kërku edu veç Halilin. Edhe në gjenë ti të i dalëshu dorën, të i dalë shpirti, pasaj aj e bënd vetën hecë, e ti ngelesh me atë skenarin, me atë kujtimet, nuk është të letë. Halil, as pak nuk është të letë, por është një shpreje që shpesherë të ne i bojmi imun njerës. Po, Halili është bojmi imun për gjithatë storjeve, gjithatëve refimeve, gjithatëve përjetimeve, dhe është atë që ishe mërënda ditë. Se Halili është me mëndaj të ofër teja dhe me qëndru një dit me ty, dhe me tonë është një dit krecish ndryshe dhe nuk e di unë për veti, sa re që kom qëndru ofër me ty që kom shku në ndërnjë aksion, unë s'kom ujtë me plajtë qumë një gjumë me bojmi. Labë nuk bosh i mund, sepse storjet, rëfimet, gjendja nuk jenë të njëtët e se cila familje, ka histori e histori. Ne edhe sëd, kur dalëm në teren, pa një pa dy tërshet loti, nuk mund është më bojë mund. Unë si Halil, besoj edhe stafi im, jemi bo i mund në numërin e shtëpive të ndërtuar. Pra, nuk na bën përshtypje me në ditë se kemi 20 shtëpia. Pra, merje honë shumë të madhe në masë, ama për neve numërin nuk... që aty ndërsa jemi bo i mund. Ndërsa i mund të veprimtaria jo një jo. Unë e vesh një shembol me më marrë, një ditë kemi shku në komunë të Podojevës, edhe kemi njës 5 shtëpi. Shtëpia parë ka qenë
me një vend malor edhe kemi shku, kemi gjetë kushtet që jashtë zakonisht ronda, një djalë 7 vjeçar me kancer në kokë. Rrëfimi I prindëve ishte jashtë zakonisht I madhë, duke u lëshu të poshtë nga I fshatë për me shku të familja tjetër, një herë një heshtje komplet makinë të na, pasaj e shef njonin për neve, kala mjekrën, e qëtë dorën zemër. Me shprej se përshkon të familja tjetër kime gjithë ma letë, kur shkon aty, kënë të na bo kërsh njëherë pëse që kishtë krye familjare së mundë. Dëshira madhe e bashorë të sti dhe fmive, na me himena, ishte një situate, harru ma të parën. Ja dham lajmin edhe kësaj dytë, përshkojmë të treta një nënë me tre fëmijë jetime, njënë I shodhë me mecë, rrëfimi saj, maltretime, hjekia, marja e pasurisë e pronës që I kalonë burri, veqë rrënë nefë, nga aty shkon të tjetër familje, nënë ashtrinë, thëtë që dy ditë bukë së më kanë hangër fëmija, unë jam me metastaza kancer, ashtrinë, të paktën mos me lini fëmijët pa bukë, ti mas një aksioni histori mas historie, rënë e marënë, këthehesh këtu, shkoj shtrinë, shi lenë sytë në tavanë, 5 minuta qunë se një banorë veç ty po të lypë, e therëm emergjensën duhet me qunë në spital, duhet me gjelë forësën, qunë, prapë, shkoj në spital, intervenë, këqyrë sistemuë, këthehesh, para sabajt, hajde se në rëjet, mulli këthehu. Pra, është jet që edhe me dash mu bo imun, nuk ki kohë mu bo imun edhe të prekin, rëfimet të prekin, gjarjet të prekin, situatat. Mu më lapë shtypje po më vedjen, dhe më tonë, o qëfar në djenje po ta, qëfar më shkun lëtë, më vedjen që e po më, dhe më tonë, rjetët sociale që ki postu, atë me unë I cili në fakt e të I rezonin e në gjamin e ferizojit edhe që ish jetim edhe e gëzut me banes. Halil, jo në disa momente ndërshta që kur njëri nuk I haran edhe gjithmon I ki ofër vetës rëfimet edhe kujtimet. E bukur ke edhe kjo e fundit. Po, kjo është dhe shka kajtë e veçantë, unë kam qenë iftum një tribun në gjamin e madhe në ferizaj. Edhe ndërkohë po më vjen një mesazh mu që është një fëmijë tim këtu, e thret e zonin disa herë këtu në gjanitën a, është me nanë edhe me motër. A kishim mujtë me ja bo surprizë diqka. Zakonisht në kur dalim të terenë edhe shkojmë të familja, rrinë stafi ma spjegojnë pak situatën e familjes, s'kisha asë një informatë. E disha që kem një banes të blemen ferizaj, po nuk e disha a kemi dhonë, asa kemi dhonë, janë bo numri madhë. E kam thirë beratën e afer, edhe I thash banesa në ferizaj, a është e dhome, tha jo akoma. Atëherë u bo shumë mirë emocion edhe për mu, surprizë edhe për mu, edhe gjatë ati fjalimi e kërkovat fëmin, edhe adha shladin se u bo me banestre. Po të me emocionë më bënë edhe mu. Ale, prej kësaj studiët është po këthema dhe më tonë gjdo javë, dhe më tonë gjdo javë këtë studiën e emisionit një e prampja me Halilin, gjdo javë rëfime, studje, përjetime, gjithë shka e cila vjenë gjdo të prampja. Por, këtë mujtë madhe Ramazanit nuk është vetëm e prampja. Êshtë edhe shtunë edhe e djelja, dhe më tonë që në fakt Halili është. Unë na jemi bashkë sonte në një kafe më lavrëti, me njëre pas përfundimit një kafe më lavrëti, bësh gati për emisionin tëndë. Unë pas rapatit me qenë emisionin tëndë të pare, dhe thonë, prikrisht më bramë bashkë me ty, sot jemi bashkë, ti prapë vazhdojnë, që, sa e bukur është kjo me qenë ja për ja bashkë me shikuesit, ata cilët fakt janë pjesë e shëqatës juaj. Për ata ndështat që cilët fakt nuk kanë qenë pjesë e shëqatës, por një farë njëre në përmjet emisionit ju kanë pa punën edhe transparentin që e keni edhe besimin që e kanë njerëzit e kjo. Për mu është knatësi me konë lidhje direkte me gjithë shqiptarët. Ne kemi provu para dy vite me qenë shtume edhe djelen live dhe ka dhonë efekte jashtëzakonisht mira. Na komunikojmë me shikusit, kanë pyetjet e tyre që I bojnë edhe ne ju jepim përgjigje.
ka histori edhe rrëfime prekse edhe aty. Bartëm gjoksa tona neve rrëfime jo veç familjeve nevojtare, por edhe të donatorve. Ka prej tyre që kanë histori shumë prekse edhe jepin donacion për ato ndodhi që i kanë pas. Shembull, ne kemi pas ka orë një prind këtu, thot, ka vdek djali 25 vjeqare, kalon këtu mjetë, du të ndimoni një familje, kemi shku, e kemi ndimu një familje, kemi gjetë që edhe ti ka vdek djali. Jënë përputh të historit, kurse situata, tani u boshkaktar, rahmetliu që familja e dy që i ka vdek djali të ketë një shtëpi, kemi gjetë një fëmijë të vogël, në gjendje shumë të rënë, edhe për fatë kesh një smuj shumë e rënë, na e bon me shpi, po aje përjetoj vdekin edhe djali tjetër, pas aje përjetoj vdekin edhe të bashortës. Janë përjetime të rënë, i lungë mi zëtë, dhe nëse, ama më të ftof jetë, në ashtë ftof. Sa e sa thash, sa e sa familje dhe më tonë kanë lëtë gëzimi për shkak ju jopë shtëpia. A i manë menë sa shtëpi ti ka jopë shëqata dhere më sëtë? Ka kalu 1500 shtëpi. Ka kalu 1500. Po edhe... Na shpesojmë që mos ndale me hiqë. Ka edhe shumë familje që na presin. Edhe na gjithë mund të gatshëm për me dhuru qelë sa me këtë i bësheshi. Për pos... Kosovës, Shqipëris, Maqenëris, Vërevët, Malit Zi, mos me haru, dhe përto që Luginën, Preshevën, Medvegjën, Bujanotën, ju në fakt edhe në Turqi ndimut të tërmeti. Po, është një fatkesi që në ka prej gjithve, edhe kemi shprej gati shmërin tonë, edhe kemi bashku forcat me Fondacionin Pacoli, edhe kemi ndimu edhe populatën turket. Për shikuesit, përshkak që po endojmë tash këto momente që e përmende Fondacionin Pacollit, e përmende bashkë që e këtu po e jopim edhe një lajmë që së shpejti dhe më tonë edhe diqka në Prishtinë, vjen në sheshin e Prishtinë edhe diqka e bukur prej... Po, gjithmonë duke pas parasysh se shqiptarët po thrasin shumë me dëshirën e madhe për dhuru iftare për njerës të cilët agjerojnë. Fatkesisht, vendet janë mbush në kuzhinat tona. Ne kemi mendua dhe kam diskutua dhe me të ndërumin Begjat Pacolli për me organizu një iftari të përbashkët në sheshin e Prishtinës, e cili dhe tjetë iftari më i madhë ndojherë ishtuar në Kosovë. Kur dhe tjetë? Mendoj që dhe tjetë java 3 mujtë të Ramazanit. Do të kemi këdes për punën e kohës. Po. Qysh do të mërkoha? Ishala Zoti është më neve që allo ditë edhe është muaj. Zoti është më neve gjithmonë. Edhe urej edhe besoj që dhe edhe ne bashkë do të jemi bashkë me ekip. Halil, po du pak me të ndalë të musafirë të këftumë dhe me tonë që i ke. Për para ke pas musafirë dhe me tonë prej limive të ndryshme dhe tash ke musafirë dhe me tonë profileve të ndryshme që i ka. Sa është e vështirë dhe me tonë për me pështat me emisionin e premtja me Halilin? Një musafirë, sa duhet mu marë ko me ta? Zakonisht në musafirët, kur vinë, nuk është qëllimi kryesor mu përshtatë, se emisioni me ndoj kauza përshtatët me se cilin shqiptarë, pa marë parasysh profilit. Po qëllimi vetëm është që në ta thash edhe më herët, kur falem për eventet edhe pjesmarin e gjithë partive politike, qëllimi ka qenë përveç ndimës që i bohët nevojtarit, të ketë edhe një unitet më barë shqiptarë. Edhe thirën edhe musafir njerëz më eminent profileve të ndryshme që në këtë sofrë, në këtë karavan humanitar të jemë gjithë bashku dhe ta qëmë për para këtë amanat të këtë. Halili, a din mu prek? Gjithë. Halili, a din me kajtë? Shumë. Halili, a din me busqesh? Gjithë. Halili, a din mu gëzu? Gëzohem. Kur ka qenë gëzimi maj madhe për ty? Tani, frek? Frek. Frek. Labu në kam pas një sprov tani para... para disa javëve. Kam pas një kontrol mjekësore. Këtu edhe analizat më kanë dalë jashtë zakonisht keq.
edhe dyshante për një diagnozë jo të mirë. Mas 3 muaj afërsisht nuk dulë që ajo që dyshoheje edhe gëze. Po para një jave ka dalë një lajmë I rrëmë se vdes djali Halil Kastratit. Edhe këtu ishte një ullje moralisht për toke e imja dhe e familjes edhe stafit tim, edhe pse na djalin e kishim afër, po intensiteti jashtëzakonisht I madh I thirrjeve, mesazheve të shqiptarëve na boni që na ram moralisht pak. Po shqyqë Zotit, duke falendru Zotit, na e dishim që mirë është, po ja që dikush mendon edhe në kësi pika me të prejk për përfitime, klikime, qështu. Kështu që e mirë është kjo, dhe me thonë, dy lojmet. Djali është shëndësh e mirë, por edhe Halili është nështë si mola. Për e ta për shëndësh si mola. Halil, sa e sa uratat t'i boj njerëzit, fakte dhe sa e sa komplimentet t'i japin gjatë ditës e gjatë natës e sa urimet, se veç këta plesht këtu që i ke, e mjafton e lemo, gjithë këta që ka kalu një mishën që i ki bo me shpi, e me tonë falteje, fal shqiptarve, të rojnë gjithë natë. Halil, inshallah, kur nuk nësë mosh, inshallah, kur nuk në avdes për të kemi... Jenë proceset jetës, inshallah, i kalojnë ma letë këtu, po me të vërtet, unë jam shumë krenar, edhe stafi jam, që shqiptarët janë këthy, me kanë dhonë besimin e tyre, njëkosisht mundohemi me qenë të për ullur ndaj gjdo shqiptari, gjithmonë për ullja I takon vëzë Zotit, po në aspektin falendruus, mirë njohës dhejnë ditën e fundit, për mundësin që në kanë dhonë, jenë shqiptarët ata që neve kanë bojë që të në vinë këto urata. Jenë shqiptarët ata që neve në kanë dhonë mundësin me përgëdhejlë shumë kokat jetimave. Jenë shqiptarët ata që neve në kanë dhonë mundësin me ndalë shumë halë, shumë derte, shumë vujtje. Jenë shqiptarët ata cilët në kanë dhonë mundësin me këthy lotin në busqeshje. Andaj në ju jemi mirë njohës, jenë ata meritorët për çdo lavdat, për çdo falëndrim, për çdo mirënjohje. Na jemi shërbëtorë vetëm, edhe lusim Zotin me vdekje shërbëtorë tyre. Halil, unë e di që po t'jemi bashkë edhe me orë të tëra, ndërsa kishim pas që ka me bizetu edhe kishim pas që ka me mjë sërvu shikuesve. Për shkak se kishum sprovat kësa jetë, kishum balafacime, kishum të mira, vështirësi, gjithë shkafi sfida. Por po vim drejt fundit të bisedës, edhe drejt fundit dhe me tonë kësaj natë që jemi bashkë këto. Për fund një pytje ndështë ta patë bo mundi në sikletë dhe mundi kjetë, por nëse dhe ta kishe vlaun për balë, qëfar dhe t'i taje? Vlahin, une ka darë zoti, aj nuk është. Edhe unë s'kam qenë Kosovë kur është drahaj. Vesh dhe ta përqafoja shumë dhe dhe ja falimderit për gjithë dësem. Ka dhënë maksimumin aji për familjen, ka qenë fëmija maj madhi familjes dhe ne vejmi ka në gjendje të ronë. Edhe dim kontributin dhe sakrificin e tina për me mbajt familjen. Gjithmon duke pas për asyllë se baba ka qenë gjithmon smut, pak nësa maj men unë me disa her infraktin zemër dhe ka vdek nga infrakti. Dhe të kështë edhe shirë vesh me përqafu u jërë zakën e shumë edhe mi thonë falim ndajet për gjithë dësat. Me këto fjallë të Halilit, unë po lidhë ma ta në këto momente, po e thëmë gjithë juve. Mos harani sepse data 2 po vjenë shumë shpejt. Kisha dash që bashkarisht t'jemi në sheshin e Prishtinës, t'jemi për ushtrinë qlirimtare të Kosovës, t'jemi për lirin dhe drejtsin atyre të cilët fakt që mbanë, dështa edhe në për vendet ndryshme, të buzhët ndryshme, pa pikë faj. E sidomës, duhet t'jemi krenar, edhe t'jemi falenderus, gjdo familjare të dëshmorve këti vendi, sepse falë tëne, ne I sot jemi këtu edhe gëzojmë lirin. Halil,
unë për tëm pash netën e pash këtë mirat e Zotit, e ishala vish për të mira e përgëzime, jemi gjithmonë bashkanisht. Shumë faleminderit, Lab. Unë zdisha tam të je pjesë e jona që bukur një kohë gjatë, na një fort mirë dhe një edhe aktivitetin tonë, ne të konsiderojmë pjesëtarë shpilës tonë. Për fond, të gjithë shikuzve të ujë, të gjithë shqiptarve, neve jemi në muajnë e rahmetit, në muajnë e mëshirës, kërkes nga Halili dhe stafi Halilit, lutuni për neve, e lutja jonë për juve është, inshallah Zoti kursi unë. Unë vetëm po i falenderoj, jo vetëm Halilin, po këto momente, dasht e pa dasht, Halil, e kini staf jashtëzakonisht mrekullueshëm. Unë po edhe njerë për tëmë, jem e fatë sepse i ki tjemët edhe i ki vajzat që janë mrenda për mrenda shoqatë në sitimat Balkanit, që bëjmë punën me dashni dhe me përkushtim në gjdo moment edhe gjdo sekund. Është e bukur kur në fakt, ndështë edhe mu personalisht më shkrujnë, kur më shojnë me ty edhe ashtë ma te i përredi që sonte, mesajës s'mu kanë dalë një pas tjetër, përshkak se si të më shojnë me ty edhe shikrujësit janë ata cilët fakt, janë ata cilët ka nevoj, ka nevoj gjithmonë, edhe më thojnë që në dëgjam, a ka mundësi me numrin e Halilit, a ka mundësi kontaktin e Halilit, kështu që kryesisht ju api numrat e shoqatës, ju api numrat e djemve që cilët janë krateje, ofërteje, edhe janë shumë të shpejtë se përgjigjen me njerë dhe ju këtejnë, me njerë fjallët atëme të cilëve ka nevoj. Unë përëtëm edhe njerë falemderit që ekziston i djemë falemderit për përkushtimin, për punën edhe për dashnin që e bënin, ndoshta për këto familje edhe qoftë edhe për shoqatën. Halil, edhe njerë pa shnetën e këjtë mirat. Shumë falemderit, Lab, Zotit rujtë edhe ty. Falemderit. Këto momente, në nuk ndohemi nga jetimat e Balkanit, përshkak se Guzoni ka qenë në qytetin e Prizrenit, në qytetin e Prizrenit ku fakt është përndaj iftari, në bram të shtundën, edhe ashtë ma tepër që ka marrë edhe disa opinione prej njerëzve të cilët fakt marrin iftar tek shoqata jetimat e Balkanit. Shohim atmosferën dhe pastaj kthehemi bashkë në studio, sepse edhe unë kam diçka për ju shikues të emisionit Nikon. Fezi Morina, jam gruja Besi Morinës, jam pesantar. Fezi, se sa vite jetë e kërësata pa mirë se jetima që merë është qëmë? Që 5 vite, për 6 këmi. Për 6 vite? Për 6 vite. Je e knaqën me është qëmë? Shumë, s'ka fjallë, ma. E knaqë me masë, po di shka me përë. Pas tërti i ashtë besë? Po, këtë në regullë, po nuk ka fjallë për shëqatën. Faliminer për Erlil Kastratit, faliminer për donatorve, faliminer për djemve, faliminer për këtë poplit, ku do që të janë, shumë jemi të knaqët për kuzhinës. Po, dhe që dy vite faliminer për Erlil Kastratit, për donatorve, ma ka dhonë banesën, Allah i shpërbleft, Allah i rëft. Ma, kush e ka qitë një 10-10, një 20-10 për familjen të me, Allah i dritë i bëndë të ka shkofshin. Se shumë ma dina ka ardhe pa pritë me për banesën. Se dy vitet ka gëzu edhe me banesën? Edhe me banesën ka gëzu. Allah i dritë të bëftë, o gjëna lillë, beratin, denatorët edhe këta djenë të kuzhinës. Qëfar i kështë thonë Halilit nëse këtu e kje për bolën? Po, faliminer për o gjës, Allah i shpërbleft, Allah i rafë me familje, ka shkoftë. Se veç ma mi o gjëna lillë, është në këtë Kosovën, që pënër në mos, po dhëmë qëka me thonë. Për ne, familja jo, njemi të knaqët. Për këtë poplën, ama shumë njemi të knaqët. Allah ju rujtë, Allah ju shpërblef, faliminerë, Allah ju shpërblef këtë dënatorët. Urim e Ramazan ju kaftë, falim deri për ju.
Sa antarë morë? Marë për 3 antarë familjes. Jam 7 vite këtu në shoqatën jetimat e Balkanit. Jam i kënaqur për tepri. Përgjithësi jemi këtë këta persona që marim bukë, jemi përgjithësi të kënaqëm. Allah e shpërbleft sot Realilin, Beratin, Mergimtart, një gjithëshërë e sukset një jetë. Halil Kasati për din lotën e Pukaras me fshi, mëse qajtë Pukaraja, Allah e shpërbleft, përstemi jemi kënaqëm. Unë që 7 vite jam këtu. Se sa vite e kështë sot avamisë? Që 2 vite tash. 2 vite. Asun me ushqim, me pastërti, me staf? Po, me krejt. Sa antarë familjes? Vetëm e një vla jetoj. Vetëm e një vla. Jetën këtu? Prizren, po, më parëm sërë. Halili, qëka i kështë tha? Eroj zote, ishë me të natë mirët. Zote i një mëtë. Në në vite merë ushqim regullisht? Po, në regullisht. Je i knaqën me ushqim, i knaqën me staf? Po, jam i knaqën. Shumë, pa një njerë, pjetë një o Balkanit, duhet i e përbjerë, o Berasin e Ullin e Kejtë, të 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 hemë.